Adhurues të basketbollit erdhëm deri në fund të asistit 411 dhe para se të lëmë përmbledhjen e shumë aksioneve të bukura nga Kupa e Kosovës, shfrytëzoj rastin që të zgjidhe, ama bashkë të zgjidhe të juftoj në të ejtën në palestrën e sporteve në Prishtinë për ta përkrahur Kosovën në ndeshjen e parë para kualifikuese për botërorin 2023 kundër Islandës. Pra, për juve që nuk do të keni mundësin të jeni prezent në palesër, të ajtëm me fillim nga ora 19, direkt në Art Sport 1 dhe Klan Kosova, pra Art Motion New Seal Duelin Kosova-Islanda, ndërsa të djelen me datën 23, me fillim nga ora 18, Kosova do të ndeshet me Luxemburgun. Pra, ishte kjo e tëra për sonte, ndërsa ju vazhdoni të qëndroni me basketbol, sportin më të bukur në botë. Deri të në ashme, zemra të e leti ngrohtë dashuria për basketbol. Nigel Johnson e dhe gulitjet. Një
22. Keith Fraser e kërkon topin mirë, po tër pozën e mbrojtjes. Tenta shohin tash çka do të organizoj në sol. Për arsye se Owen. Shirko e buluan maljonin.